Pyetja më radhë, sa është mëkat me ngrej bari? Marion. Cannabis. Ha? O cannabis një anë. Valoj, Marion, Allah e drogës. Lloji drogës që unë jam, kam lexuar për këtë çështje, kanë bërë halal. Do të thotë pse nuk ka drogë, që nuk ka si kokainë dhe heroinë. Mirë po aty fillon, sigur aty kanë thonë, ja Resulullah, me burë, me pira ki, për ne me haram, a me pak me, si ki espresso, kanë thonë, pak dhe, ose shumë haram, pse, sa so asë njoni, nuk e merë me pi, raki me burë, me shi, kata kata, kur ti bëjsh 16 vete, e provon njerë, që e më dhe provon botë këna, hava, mëse e të epë një tjetër, ma. Kur ti bëjsh 18 vete, janë njëzë 3, 20 vete, Ni shishe. Kur ti bash një stepenis, pak ma zgan me mish. Po bini një pure, edhe pastaj, edhe pas e kështu dhe me, edhe se i përket soj pune e lojeve të drogës. Asë ja nuk pimi njëherë kokain, kuel, se lombe me e forë, se di se lombe, kuel, heroina. Dhe thonë, më, se ati aloski, ato mangupat e kësaj, dhe thonë, ati alo i rije. Ti njëherë ja nisë. Si thot i bari, ja? Bari. Njerë bari. Unë si ti qëfar dhe i bari, ba? Bari bashkë nga si babës bari? A frenë dhe? Dhe më thonë, gadal e nisë, e pas të kur ta shofsh, të marrë në përmet injekcionit lojtë të drogave. A ta njerës, dhejma shkatrumja. E për nga mire s'nam, ka thonë, la dararele, wa la dirar, mos i bon ketë që vetës, as kuj qitër. Edhe, për shembol, si pas shëriatin Saudi, ata që e shesin drogën, vritën, ju prejet koka. E shte dikush tha, jo terroriste ekstremista. Terroriste ekstremista, paj, për shembol, e shte 10 kg drogë, jo në bon 10.000 vetë. Edhe ato e kanë bon alergjitash. Me drogë i vretë, 100 vetë, me kalash i vretë 100 vetë. E kitë që e vretë, në Saudi, po që e mund pritët, i vritët. Po edhe drogën e se shetë, vritët ose i pritët kohë. Ama të ne, prapë se prapë, janë ligje tjera. Që e mund dhe të ne, janë rritë ligje shumë të repta në përpunën e drogës. A pajtomi këtë që shetë. Në më thonë edhe shteti, edhe tasha, a mundet me pas dikush që banë? Se sa dhe nërë ka pas njerëz? Ka pas njerëz munafika, diftirësha, Edhe ta shko dhe do t'ket. Mirë po, në shumisëm duhe dhonë edhe shteti këtu e lufton punën e drogës. Unë e mësej vetën dhe juve të gjithve, por e të gjithë njerëzit që do më në gjithë që ma larkë drogave dhe lojeve të drogave, se asë këtu si a ka po hajri. Edhe ta dini që ata që e punojnë drogën, ata janë bosë, ata nuk e pinë vetë. Fëmijët e tyre nuk e pinë. Fëmijët e tyre janë në përshkollat më të njohshme në botë. Ama, ja u shesin fukarave, ose ja apin prapare, diri sa të ishtim, që të kenë nevoje dhe për drogë, e pas taj, qka bajnë ato? Kretë shpijen e shetë, nga dhe, një ditë televizori, ditë telefoni, ditë astave, një ditë me nonën problem, vjetë nonës qantën, del jashtë, kur i hargjohen të shpija del jashtë, të i hezë rukëtojnë del para, të i vjetë pare, të e zenë, e re, e vretë, dvretë, dhe më thonë, edhe kjo, kthejemi të pale, pëse tritë tonë kam problem, edhe kjo ndër probleme më të mdoja, droga edhe kamata, dhonje e marjes kamatas, ja gjithon 10.000 euro, ja lip 15.000, ja gjithon 100.000, ja lip një lopë, ku ka kështu? Që kjo në kamata? Në bankë, shko në merë 100.000, më të du të me e këthi një deve. A i për një menë fillim duket mirë, 10.000 euro i këmore në amdini nga. 30.000 du është buta mi këthi, që më zikë gajtë.